Familjarët e Tajana Dajko, e cila ndroi jetë në datën 14 gusht, akuzojnë mjekët për mjekim të pakujdesshëm. Vajza dhe djali i sëndirës thanë se vizitën e parë në shërbim në urgjencës së spitalit të Korçës e kanë bërë para ditën e së mërkurës. Sipas tyre, dy mjekët kanë neglizhuar gjendjen e saj shëndetësore, duke mos i ofruar shërbimin e duhur mjekësor, por janë mjaftuar në gjëra të thjeshta. Ulat janë stolat mama e time, dojmë çerekora 20 minuta një gjek t'il, dhe ungrita e vajtja tjene dhe të mamat një prap tesioni, tha atyre, jo, nuk ke nevoj, tha, që e ke angth, kjo. Edhe, po pasaj, e mora maman, ikim, erdhëm në shpi, aja tha, unë kam dhejmë këtë në makim, kam dhejmë këtë, erdhëm tu në shpi, kam dhejmë, u gjerëm dak, po pasaj, i rasit të fikte, quam për spital prap, bas dite, quam për spital prap, atje ndroj jitë, mama e i. Konkretisht, mami ishte e sëmur, kështë është një shtërngim në gjokë, se dhe dhimbje në mes të shpatuar. E ka shpem vëllaj në orën 10, në spital, në urgjenca. Mjekët i kanë bërë vetëm një qetësuse, e i kanë më një kokër në gjuhë. Edhe e kanë bajtur 10 minuta, si shta vëllaj shtrirë në krevat, edhe i ka thenë. Që oda shi se erdi tjetri edhe ullu të stolat në koridor. Kanë dhe njërë 10 minuta mami në stolat. Është ngritur edhe i ka vajtur ke dera doktoreshës. Edhe i ka thënë, do më bësh në një gjë tjetër, do mama të shtesionin prap. A i kështë e thënë, jo, nuk të bëj asë një gjë, se nuk u ke ndo një gjë, ke vetëm këshu angët, stres. Ik në shpi, mami duke erdo rrugës, erdi në shpi, tha, unë dje më keqë, tha, me gjullperën, tha, edhe me hapje, tha, që më vunë në gjuhë, sa vinte, po keqësoshe më shumë. Nuk i bërë një EKG, nuk i bërë një analizë të shpejt, asë një gjë tjetër. Vajtëm neve pasen në kësham kur e shpumë, si mami u keqësua fare. Kur e shpumë atje, dërte dere spitalit edhe në avdicë pasen. Policia e Korçës ka lajmëruar se ka referuar kallëzimin e familjarëve në prokurorinë e Korçës për dy mjekët, ndërkohë që pritet vijimi i hetimeve. Nga ana tjetër, familjarët bëjnë të ditur se kanë tashmë në dorë përgjigjen e ekspertizës mjeko-ligjore, që sipas tyre tregon se vdekja ishte natyrale.